Përshëndetje të ndëruar shikuesin me edicionin e lajmeve Focus për zhvillimet e fundit që shënuan ditën e sotme. Do të djekim fillimisht titujt kryesor. Konvertimi i targave në RKS nga serbët paraprihet me disa incidente në veri digjet një vetur, kurti bën thirrjen e fundit për zbatim të marrëveshjes. Lista serbe shkon në Beograd për të atakuar Vučićin dhe kërcënon institucionet kosovare nga atje. Zëvendës kryeministri i Kosovës nuk lejo të realizoj vizitën e planifikuar në Beograd. Besnik Bislimi kthehet prapasht nga autoritetet serbe, arsye thuhet të jetë e lidhur me sigurinë. Kryetarja Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, viziton Kosovën, takon presidentin Vjosa Osmani, jep lajmin për ndarjen e 70 milion euro vendim për Kosovën që të tejkalohet kriza energjetike. Derisa të rinjtë kosovarë po largohen për të punësuar në vende tjera, shtetas të Turqisë e Indisë vinë në Kosovë për të angazhuar në një kompani në Mitrovicë. Thonë se vendi ynë ofron kushtet të mira të punës dhe në sytë e tyre kosovarët janë shumë mikpritës. Mbahet seanca e radhës e kuvendit, votohet projekt ligji për çmimin tavan të produkteve esenciale, para ligjvënësve mbajnë fjalim deputeti Ukrainas, thot se vendi i ti duhet ta njohë pavarësinë e Kosovës. Fundin i vendit lashtë, për ball kalasë në Vëbërdës, është projektuar ëndra juaj, kompleksi që ndresa resort, pjesë e ballë Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi sot ka udhëtuar drejt Beogradit për të marrë pjesë në një konferencë dy ditore atje. Por pas dite, pa kilometra para se të arrinte në kryeqytetin serb, numri 2 i qeverisë së Kosovës u detyrua të kthehet mbrapsht. Kjo pasi që një veturë policisë serbe ndaloi delegacionin, të cilit i printe zëvendës kryeministri kosovar dhe i u tha se për shkaqe sigurie nuk do të mund të vazhdonin rrugën drejt Beogradit. Vizita e Bislimit ishte aprovuar paraprakisht një javë para kësaj ngjarje. Këti këthimi me të arritu në pikën kufitare në Merdare, Besnik Bislimi ka folur mbi mënyrën se si ndodhi krejt procesi i refuzimit të hyrjes së tij në Beograd. Zëvendës kryeministri i quajti absurde arsyet që ju kumtuan si arsye për të mos i u lejuar realizimi i vizitës. Ndalesa me stadion ka ndodhë diku 85 km para se të mbrinë në Beograd, do të thotë është e palegjeshme që cënimi sigurisë të konstatuohet më njëherë. Kjo ka mund të ndodhë edhe këto që ne të mos e bëjmë këtë rrugë, por edhe kjo ka qenë një dëshmi se si Serbia është dëshirën apo ka dëshmërin për normalizim të raporteve me Kosovën. Një veturë policisë është bashku konvojit, pas ta ka kërku nga konvojit që të zhvendoset në një pushimore të rrugës, në ato rrugë, dhe pastaj i është komunikuar zyrës së ndërlidhëse që duhet të kthehemi për shkak të cënimit të sigurisë. Siguria i u kërcënua seriozisht një banori serb që jeton në Leposavić. Ati ju dogj vetura, e ngjarja dyshohet se ndodhi për shkak që qytetari i ndërroi targat në ato ilegale, në ato zyrtare RKS. Mbetjet pas djegjes ndodhen ende. Në orën e hershme të së ejtës, pikrish para shtëpis, këtu në Leposavić, një qytetari serb me inicialet në pikë C i është djegur vetura. Rreth orës 4 të mëngjesit, këtu në Leposavić është djegur kjo vetur. Përveç dëmeve materiale, nuk është raportuar për dëme të tjera. Ky incident dyshohet se ka ndodhur për shkak se pronari i kësaj makine i ka konvertuar targat nga ato ilegale në ato zyrtare RKS. Pa dhënë detaje për motivet, këtë rast e ka konfirmuar edhe zëdhënësi policisë për rajonin e Veriut, Branislav Radović. Ai ka thënë se prokurori i shtetit e ka karakterizuar rastin si zjarrvënje, ndërkaq hetimet janë ende në vazhdim. E policisë së Kosovës nga ky rajon i u desh të ja ndërrojnë lokacionin veturës, kjo për shkak se afër vendit ku ndodhi akti kishte edhe qirdhe.
Për këtë ras ka reaguar edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Osmani tha se Serbia po kërcënon me dhunë për shkak se Kosova po zbaton ligjin. Serbia është shtet që kërcënon me masa antiligjore pse Kosova po e zbaton ligjin. Krejt kjo sfjegon gjithçka. Pra Serbia kërcënon me dhunë pse Kosova po zbaton ligjin. Pse Kosova po sigurohet për sundim të ligjit. Shqetësues, ky veprim po vlerësohet edhe nga njësit e çështjeve të sigurisë. Kjo është djegja e dytë për vënjes së masave të reciprocitetit, edhe përveç masave të bojkotit, edhe masa donë represive djegjes edhe kërcënimeve që në vazhdimësi po i dërgojnë ndaj qytetarëve të komunitetit serb. Mendoj se kjo është e pa tolerueshme në kuptimin e asaj që bashkia ndërkombëtare në Bashkimin Evropian po rrin pak si indiferent gjitha këto kërcënime. Për çështjen e targave, kryeministri Albin Kurti pati prap thirrje për qytetarët serb të Kosovës. Unë i ftoj të gjithë qytetarët serb, të cilët i kanë targat e stërvjetruara, t'i kthejnë në ato të Republikës Kosovës. Ndërkaq, reagim ka pasur edhe nga Bashkimi Evropian. Peter Stano ka thënë se duhet të ulim tensionet dhe të kemi progres nga të dyja anët, në mënyrë që mos të ketë përshkallëzim të situatës. Më 31 tetor, autoritetet në Kosovë kanë thënë se skadon afati për riregjistrimin e makinave me targat e lëshuara nga Serbia, NATO, RKS, Republika e Kosovës. Si pas ligjeve në fuqi serbe që nuk i ndrojnë tabelat brenda fatit, dëduhej t'ju konfiskoheshin automjetet. Por në rrasë se kjo ndodhë nga institucionet, ministri në qeverinë e Kosovës, Goran Rakić, kërcënoj nga Beogradi me blokim të pikave kufitare. Deputetet po nxitojnë që të marrin pjesë në seancën e radhës, ku vendi Kosovës në agendën e së entës ka një numër të konsideruashëm të ligjeve të cilat po presin të miratohen. Këtu pan të sistemoheshin të zgjedhurit e popullit nga të gjitha partit politike, por vendet e deputeteve të listës serbe tash e 4 muaj janë të zbrasta. Në vend të punës nga e cila paguen përfaqësuesit e serbeve lokal, zgjodhën të takohen me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, 5 ditë para se të nisë zbatimi vendimit për targat. Kryetari listë serbe, Goran Rakić, që një herësh është edhe minister për këthem dhe komunitetet në qeverinë e Kosovës, paralajmëroi rezistencë nëse nisë të zbatohet vendimi për targat ilegale. Ne i thamë qartë presidentit Vučić dhe i kemi kërkuar ati se në rrasë të FSK-ja, njësi speciale apo kush dhe qoftë të filloj të konfiskoj pronat tona, ne do të përdorim të gjitha mjetet dhe do të rezistojmë në mënyrë demokratike dhe pacore. Do të jetë rezistencë e popullit. Nëse Prishtina fillon me dhunë, me ndonjë veprim lidhur me konfiskimin automjeteve, ne do të blokojmë të gjitha vendkalimet dhe hyrjet nga veriu drejt Kosovës qëndrore. Megjithatë, kuvendi vazhdoi me punimet dhe pikat e rendit të ditës. E mos pjesmarja deputeteve të listës serbe në kuvendin e Kosovës po konsiderohet e dirigjuar nga deputetet e majorancës. Ajo çfarë do të donim ne, sigurisht do të ishte përfaqësim i qytetarëve serb në kuvendin e Kosovës dhe jo ta themi reflektimi politikave serbe zyrtare të Beogradit në kuvendin e Kosovës, sepse këtu ku jemi është kuvendi i Republikës së Kosovës, është Republika e Kosovës, nuk është kuvendi i Serbisë. Mungesa tyre është vërejtur edhe nga kryeparlamentari Glauko Njufca, i cili ka kërkuar nga deputetet që të propozojnë zëvendësimet në grupet parlamentare. Deputetët serbë munguan, por në seancën e sotme të kuvendit, pati një mysafir të veçantë. Oleksi Gonçarenko, që shërben si deputet në Parlamentin e Ukrainës, mbajti një fjalim para ligjvënësve dhe i u drejtua popullit të Kosovës. Këtu ai tha se vendi i tij duhet ta njohë pavarësinë e Kosovës. Heshtja mbi zotroi në kuvendin e Kosovës. U prishin në paqe. Ajo u mbajt në ndërrim të ukrainasve të cilët vdiqën në luftë. Kryetari kuvendit të Kosovës Glauko Njufca tha se është gjenocid lufta në Ukrainë. Jam padyshim akte të gjenocidit të këtij regjimi gjakatar. Krejt këtë ngjarje po e përcjell edhe deputeti i Ukrainës Oleksi Gonçarenko.
Deputeti tha se Kosova është shteti pavarur dhe se do të punoj për njohje nga Ukraina. U mendoj që kjo duhet të bëhet sa më parë, sepse ju keni luftuar për lirin tuaj, ju jeni një shtet i pavarur. Unë do të bëj çfarëdo që është në fuqin time që t'ju ndihmoj me këtë. Dhe unë duhet ju informoj se meqët e Kosovës tani ka dhe më së shumë të meq. Në parlamentin Ukrainas kemi organizuar një kauz për meqët e Kosovës dhe unë kam derin që të jem kryetari kësaj kauze. Gonçarenko foli edhe për afërsinë që populli Ukrainas ndjen me Kosovën. Sot, mira Ukrainas dhe njerëz të huaj janë duke luftuar për sigurinë e Evropës dhe sigurinë e tërë botës për lirinë në Ukrainë. Kjo nuk është vetëm për pavarësinë e Ukrainës, por për të gjithë botën e lirë. Ne ndihemi shumë të afërt me ju, sepse edhe njerëzit kosovar kanë kaluar në përmjet një gjenocidi. Njerëzit e Ukrainës janë duke kaluar këtë tani. Kosovarët kanë luftuar për pavarësinë e tyre dhe ne jemi duke luftuar për pavarësinë tonë. Deputeti Ukrainas gjatë këti muaj i para këshillit të Evropës ka kërkuar njohjen e Kosovës nga të gjitha vendet e BE-s. E me të përfunduar fjalën, deputeti Ukrainas seanca vazhdoi me trajtimin e pikave tjera që ishin në rendite. Përfundimisht, ndryshe nga dështimin e seancën e kaluar, kësaj radhe u votua projekt ligji për çmimin tavan të produkteve esenciale. U paraqet në seancë me një disponim mjaftë mirë. Ministri Albolena Agjio do të ishte në qendër të vëmendjes edhe gjatë diskutimeve me deputetët opozitar. Ajo përmendi edhe dorëheqjen kur po fliste për raportin e sundimit të ligjit gjatë 2022-s. Gjeni vetëm një fjali që thot ndërhyrjet politike dhe unë jam e gatshme që t'jap dorëheqje. Albolena Agjio do të shfrytëzonte foltorën për të lavdëruar partinë që përfaqëson në qeverisje, por edhe gjatë kohës ishte në opozitë. Lavdet mund t'i zgjasë akoma më shumë, po të mos ishte krye parlamentari Glau Konjuca, i cili në stilin e tij shkaktoi të qeshura në kuvend. Pse spindoni ka pak merita, do mi morë, do... Albolene monopolizove krejt, edhe në opozit ma të mirtit, edhe në qeveri ma të mirtit. Ka dalë se... Mënët mësyshit të ne, nuk bana shtë... Si rallë herë, deputetet opozitar u pajtua një pik me përfaqësues të qeverisë. Unë pajtona pjesërisht me Albolena Hadzion. Vërtet, ju jeni veç për opozitë, për qeveri jeni dëshmuati që s'ja keni haberin. Kësaj deklarate nuk ju përgjegj ministri Hadziu, e arsyen e tregoi kryetari i kuvendit. Albolena po thotë që më kalon pa tekst, kështu që vazhdojmë. Musliu përveç me Hadzion u mor edhe me Muratin. Interesim kishte për aplikimet e mërgjimtarve për policat e sigurimit. Në periudën që keni cekur ju, numri i aplikantëve për rimbursim është 8845, por në tërsi, sepse formulari aplikimit për rimbursim vazhdon të jetë i hapur, në tërsi kemi 19923 aplikues që kanë aplikuar për rimbursim nga kjo policë. Përveç sharimeve, këtu dhanë edhe kritika. Kosova është para një bankroti total. E nga PDK ju drejtuar me një thirrje shqiptarëve të Luginës. T'ju bëjmë thirrje të gjithë bashkombasve tonë që ta shfrytëzojnë të drejtën e regjistrimit të përkatësisë kombëtare. Gjatë seancës të sejtës u diskutua edhe projekt ligji çmimeve tavan për produktet bazë, ku pas shumë diskutimeve e kundërshtimeve me shumicë vota u miratua në lexim të parë. Kush është për këtë projekt ligj? ...63 deputet kanë votuar për këtë projekt ligj, gjitha votat për, asë një votë këndër, asë një abstenim, kështu që kalën projekt ligji. Pak më tutje kësaj sale në presidencë, Vjosa Osmani priti në takim një figur të rëndësishme të Bashkimit Evropian. Ursula von der Leyen, prezidentja e Komisionit Evropian, dhe lajmin se BE-ja ka ndarë 70 milion euro ndim për vendin tonë për të përballuar krizën energjetike. Dita vizitës së saj në Prishtinë rastisi të jetë një ndër më të ngrohta të muajit. Mirë po njëjtë si kur e entja, kur presidentja Kosovës pritë në takim presidentën e Komisionit Evropian, nuk do jenë edhe muajt në vijim. Në bisedën sy me sy për rreth një orë, Ursula von der Leyen i dha një lajm të mirë Vjosa Osmanit, pikërisht lidhur me krizën energjetike që po paralajmërohet për dimrin e ardhshëm. We're doing everything necessary
Po përpiqemi që të mos i lëm të shkojnë çmimet shumë larg me që jemi një union energjetik dhe ju do të përfitoni nga kjo. Tani për tani mund të keni nevojë për mbështetje të menjëhershme financiare buxhetore, kështu që ne do t'ju japim një grant prej 75 milion euro për të mbështetur menjëherë bizneset dhe ekonomit familjare të cenueshme. Dhe do të finalizojm të gjitha procedurat e nevojshme deri në fund të vitit në mënyrë që të merrni financimin nga janari në buxhetin tuaj. E kemi edhe një investim me grante, jam 500 milion për gjithë rajonin, ku dëshirojmë t'ju mbështesim në rrugtimin tuaj drejt pavarësisë energjetike dhe sigurimit të furnizimit. Si udhëheqëse e një institucionit të rëndësishëm të bashkimit evropian, kjo rikonfirmoj qëndrimin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Kosova i meriton vizat, i keni përmbushur të gjitha standardet. Tani kemi rikonfirmuar që i keni plotësuar të gjitha. Detyra jonë është të bindim tërë Këshillin Evropian, shumica janë anën tuaj. Kërkohen shumë përpjekje diplomatike dhe sqarime, mund të llogarisni tek ne në komision, sepse ne do të bëjmë çdo gjë që t'ju ndihmojmë në këtë drejtim. Ndërka që pa komentuar shumë rreth vendimit për targat, von der Leyen uroj që kjo çështje të zgjidhet pa krizë. Pikrisht për këtë arsye, emisari amerikan Gabriel Escobar kërkoi qeverisë në Kosovë që ta pezullojnë për 10 muaj vendimin, mirë po presidentja kësaj radhe është në anën e kryeministrit. Lufta jonë është luftë kundër bandave. Në luftën tonë kundër bandave, në luftën tonë për sundim të ligjit, ne presim që të kemi përkrahjen e vazhdueshme të aleatëve tanë edhe në bashkimin evropian, edhe në shtetet e bashkuara të Amerikës. Përveç me presidentin Vjosa Osmani, Ursula von der Leyen u takua edhe me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Albin Kurti, një ditë më parë u krenua me renditjen që Kosova ka shënuar këtë vit në raportin mbi sundimin e ligjit. Bashkëpartia Aksesi po ia lën meritat të qeverisë për këtë renditje, kurse opozitës nuk po i duket fare e rëndësishme. Ndërhyrjet për të luftuar krimin u bën shpesh në veri. Me mision për të respektuar ligjin, institucionet e sigurisë dhe drejtësisë zhvilluan aksione edhe në pjesë të tjera të territorit. Krejt këto kanë bërë që të ndryshoj edhe radhikja e Kosovës në indeksin vjetor të sundimit të ligjit World Justice Project, i publikuar të mërkurën. Si vjetë vendi ynë është i vendosur i 57 në botë, kurse vitin para prak ishte 60. Pos kësaj, Kosova vlerësohet që bashkë me shtetin e Hondurasit janë vendet që po përparojnë më së shumti në këtë fush. Ministri e drejtësisë thotë se meritat për këtë i ka qeveria e Kosovës. Organizatat kredibile po e vlerësojnë punën e qeverisë tonë, këmbgulsin dhe vullnetin që kemi edhe si qeveri, por edhe si shoqëri për të bërë reformat në sistemin e drejtësisë. Ndryshe nga Agjiu, juristët nuk po e shohin këtë përmirësim merit ekzekutivit. Sa herë është një aksion i suksesshëm, qeveria del dhe thotë kjo po ndodh për shkak se ne kemi kriju një ambient të tillë, po konfiskohen vila, po bëhen ato, po bëhen këta. Dhe sa herë që kemi një presion për opinionit publik ose ndodh diçka që është e keqe, gjithmonë thonë një po apshe kemi një sistem i cili është i dështuar dhe nuk funksionon. Jashari thot se Kosova qëndron më mirë me disa vende të vogla të cilat nuk hyn në kategorinë e shteteve me sundim të lartë ligjit. Për këtë ka përgjigje vetë para drejtësisë. Kosova del sa i përket përparimit e para në Ballkan dhe e dyta në botë. Mirpo në këtë drejtim është edhe Amerika, pra dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash ata që përmendin shtete tjera dhe nuk i referohen Amerikës, nuk janë as korrekt. Radhitja e Kosovës këtë vit, për të cilën u shfaq krenare dhe kryeministri Albin Kurti, nuk po i duket as pak e rëndësishme kryetarit të Komisionit për Siguri Beg Berishës. Ndoshta ky rangim pej 1700, jemi dalë 1697, edhe kjo nuk paraqet kurrë, kjo mundet me konë nëj rane madhe, dhe këtu po paraqitet që nëj përparim e madhe. Mirë po, të sundimi ligjit, edhe të drejtësia, do me thonë, muj me konë vishë ma keqë se qështë kemi qenë herave të tjera. Kolegu i Berishës në komision, deputeti Mefail Bajqinovci, thotë se janë motivuar nga ky vlerësim. Po, unë mendoj që duhet punë,
puna sapo ka filluar, unë po shoh që kemi ngritje, ne kemi qenë dikun me Sudan në Transparency International, por sot i kemi 17 vende më lart. Në listën e përgjithshme, Kosova konsiderohet e para në mes shteteve të Ballkanit Perëndimor për sundim të ligjit. E për të udhëtuar në cilit do vend të përmendur më parë, kosovarve ju nevojitë pajisje me pasaport. Për shkak të mungesës së materialit, aktualisht kjo mund të bëhet vetëm përmes procedurës urgjente, e cila kushton më shumë se ajo e rregullta. Dikush me nxitime, dikush pak më qetë, po hyn në objektin e Agjencisë për Regjistrimin Civil këtu në Prishtinë. Nevoja shumë qytetarve është të pajisin me dokumente identifikuese. Problem për ta po del tjetë marja pasaportës. Mi ka zjerë të problemet brandshëm edhe për shamët për shku Shqipëri e këty, mi ka zjerë probleme në kuptim në blokimit televizis. Përveç pritjes e gjatë, Duga Gjinajazit thëtë së shti pa kuptim të edhe fakti që për procedur të regullt nuk ka pasaport. Ndërsa për atë urgjente, po, vetë se për këtë duhet të paguar më shumë. Po më duke të kam e prit më shumë. Se? Po, ata i thënë, i kemi dy kategori, kategoria e aty në urgjent, në më dhe duhet të paguet një paket shtes 50 euro, edhe neve në thojzat e zakonshëm, që mund të filluat për vitit të ri, të hipet pasaportat. Për të vërtetuar fjalet e këti qytetari, televizioni pyet edhe zyrtarët branda kësaj agjencie. Me apliku, o punësh me apliku, veç me urgjense të rregullta ta asoqe. S'ko material, s'ko prejtë. Ka njoftu edhe për mes media që s'ko, që urgjensat janë të i prodhë. E për urgjensë ko? Për urgjensë. A të paguat ma shtrejta? So, o shtë aje? 8-20. So? 8-20. Për zgjidhjen e këtij problemi është hapur tenderi me 21 prill nga Ministria Punëve të Brendshme në vlerë prej 12.500.000 euro. Kjo kontratë publike do të ketë kozgjatje prej 36 muaj, ndërsa kanë aplikuar vetëm dy kompani. Njëra nga to ka bazë edhe në Serbi, për çka të shtatë me sënë se kjo është arsyeja për zullimit të përkashëm të tenderit. Më saktësisht kjo po ndodh që të kryen një verifikim nga autoriteti shtetërore. Për të interesuar më shumë për këtë problem të qytetarve, të shtatë pyetje edhe zëvendës ministrin e punëve të brendshme Bardhel Dobra, por siç duket, ai nuk e kishte idenë për këtë çështje. Nuk ka ndonjë nen apo provizion për çështjet pasaport apo çështje tjera. Është shumë e rëndësishme, por për këtë çështje flasin persona që janë duke u marrë me atë çështje. Megjithatë, atë çka Dobra mundi ta konfirmoj është se ky stopim ka të bëjë me tenderin e hapur nga MPB-ja. Patjetër, po është çështje që ka të bëjë me tenderime gjëra tjera, kështu që. Nuk ka me tenderin. Po çdo herë kur për momentin që ofron një shërbim që vet nuk e prodhon, thonë legislacione, thotë që janë procedura për kërkimi, është një vendim, është çka tjetër. E rubrika In and Out, sot i dedikohet punësimit në vendin tonë, derisa qeveria përsëritse ka rritur numrin e vendeve të punës, kosovarët vijojnë të largojnë nga vendi për të gjetur kushte më të mira. Por kushtet të tilla që s'po i gjejnë kosovarët duket se ka gjetur një shtetas turk e një tjetër indian që kanë ardhur në Mitrovicë për të punuar. Aktivitetet e tij të punës po i përshkruan në gjuhën turke. Por Mehmet Ore ndodhet në Mitrovicë duke praktikuar profesionin me të cilën merret që 23 vite. Kutit, paketimet, reklamat e revistat përgaditën për të shtypur nga i. Tore i cili ka prejardhjen nga Samsuni i Turqis, vendosi që rrugtimin profesional të vazhdoj në Kosovë. Vendin të cilin shumë kosovar po e cilësojnë si të pa perspektiv, Mehmet Tore e vlerësoj si ideal për të punuar. Dhe të gjithë më broja këtër me gjallin. Përvoja ime e madhe në këtë profesion ka bërë që të kemë ofertat të ndryshme. Mirë po unë erdha për të punuar këtu për shkak të kushteve të mira që po më ofruen këtu. Paga e mirë, njerëzit e mirë. Tore thotë se njerëzit me të cilët rrethohet çdo ditë në punë kanë qenë mjaft mirë pretës, me gjithatë të vështire ka distancën me familjen. Gjithë shka përshkon mirë këtu, mirë po distanca ime me familjen është një gjë shumë e vështirë. Ata nuk kanë mundur të jetojnë në Kosovë, andaj detyrohemi të jemi largë njëri tjetrit. Me punën pothuajse të ngjashme, merret edhe Vivek Kumar, i cili vjen nga shteti i Indisë.
Kumar shprehet i kënaqur me atë që i ofron Kosova, krahasuar me pagat e ulta në Indi. Arsyeja kryesore që erdha të punoj në Kosovë ishin paratë. Paga e mirë që më ofrua këtu më mbushi mendjen të vija nga India në Kosovë. Mirë po, kushtet që këta punëtor po i shohin si të përshtatshme, njësoj si vlerësojnë kosovarët. Prandaj menaxheri i kompanisë Viprint tregon pse vendosin që të marrin punëtor që jetojnë jashtë Kosovës. Për shkak mungesës të fuqisë punëtore, për shkak të lëvizjeve që bëhen mbrana Kosovës, mbrana shtetit tonë, kemi pa të arsyeshme për me ju përshtat ekonomisë edhe kërkesave ndërkombëtare si dhe të vendit, çdo që të sigurojnë fuqi punëtore nga vende tjera. Kjo dukurisë është e theksuar vetëm në këtë kompani. Lulzim Rafuna nga Oda Ekonomike e Kosovës tregon se ngjashëm po veprojnë edhe bizneset e tjera në Kosovë. Në gjatë kontaktit që e kom pas me bizneset, pjesa më e madhe ty ne jënë të interesum që të importojnë për i Turqi, si dhe më sektori gastronomis, po edhe nga vendet tjera si që e po të cilë të dhe nga Bangladesh, i përshamë sektori ndërtimtaris, ku ata kanë shfaq interesim, se nuk jem dona a ka ende, po ata kanë shfaq interesim që gjenë punëtor, për arsye se vendet e rajonit dhe shkanë fillu për Bangladeshit me importu fuqi punëtore, kështu që edhe Kosova sonë i këti trendi. Punësimi i shtetasve të huaj në Kosovë rregullohet me ligjin për dhënien e lejes për punë dhe punësimin e shtetasve të huaj, i cili është në fuqi nga viti 2009. Jeni me edicionin e lajmeve me Fokus, vazhdojmë me të tjera informacione, veçojmë dy nga to. Familja Fetau nga Prishtina detyron të strehon të familjarët pasi ju doq shtëpia aksidentalisht. Pas pak minuta është Balkani përballet me Slavia Pragën, ekipi Kosovar synon fitore. Një zjarr që u shkaktua në lagjën e spitalit në kryeqytet një ditë më parë, la pastrej familjen 6 antarëshe Fetahu. Ata janë detyruar të vendosen në shtëpinë e disa familjarëve derisa presin që t'ju bëhet një zgjidhje nga institucionet komunale. Shtëpinë e saj po e sheh për herë të parë pasi ja ka pluhur zjarri. Kjo ishte sreja vetme ku për 25 vite që ndroi Ramize Fetahu me familje. Lotët nuk mund t'i mbante, saher që e sheven strehimin e saj në këtë gjendje. Se si u dojtë shtëpia nuk e di, e nga mërzia vendosi që një ditë më pas, ta vizitoj vendin ku kishte jetuar. Se dihet që pe që kafet, të burë e orde ka këqyra, në smoj shapej mërzije, pej marako, ty bethash, shkaj nesa se smoj me qenëru. Ajo së bashku me dy djemt, dy vajzat dhe burin, gjithën strejt tek familjarët e larkt për të kaluar natën. Në këna kalu të një kërna të jemi më shku me thmije me burë. Në gjithë natës këm flejtë, në denjë kater, këm ne qutë për i Marako, se krejtë në kam shku da me shpëret, srujt me frigider, me maqin tesha, me krejtë qka kajnë bo, me tesha, me qka kajnë kalë, shkër me hi. Në gjendje të rënd emocionale ishte dhe buri Ramizës në veri. E unë azat me atë. Me lotë në sy a i të rëgon të nxarjen. Punë jam konë, më ka lajmue, jam hardë, ku jam hardë, gotive që kishë përshfundruhe. Nga përhapja zjarit ishin të rizikuar edhe banorët e tjirë, të cilët jetonin afër shtëpive të djegura. Jena tute, jena tremë, se thoshe erdi flëkët dejtun, për me që erdi në zjarë fikse të ato, vazhdun me shpecije, këta ku më shite kretë, hynë edhe shpëtuun. Me gjithat me të pranuar informatën, zjarë fiksit për një kotë shkurtër, u gjendë në vendin e ngjarjes. Informatën e kemi marrë në ora 15:37 minuta. 7 minuta kanë bërë me shku në vendin e ngjarjes, ekipet e zjarëfikjes dhe shpëtimit. Ama që shpejt është përhop zjarë, sa që kur kanë shku këta, ju në konë pëthuj se krejt e përshime në flakë. Mal Gashi, ndimës i komandantit në Brigadën Profesionalit të Zjarëfikjes dhe Shpëtimit në Prishtinë, thotë se lokalizimi zjarit ishte i vështirë. Ajo ka qenë shumë e vështirë mu lokalizu. Primore, për ne i veçash, kur shkujna në vendet në gjarjes, është që me ndërprej aty mos me lonë mu zgjeru tjera objekte për rrëtë. Në krahën tjetër mëra pa tyne, ka pos objekte që në konë shumë ofrë sësa polimologjia. Edhe aty, në që sesisht intervenu mënyrën e duhur, kish mujtë mu me kalu zjarri edhe në të objekte tjera.
Në barakat e djegura gjatë pasdites së mërkurës, jetonin edhe 6 familje të tjera. Të 7 ka pyetur komunën e Prishtinës, nëse tashmë ka një zgjidhje për këto familje, mirëpo nga ky institucion nuk dhanë përgjigje. Besim në Prishtinë, por flasim për një ngjarje më të hareshme. Në stadiumin Fatil Vokri pas pak do të nisë përballja mes ekipit të Ballkanit dhe Slavia Pragës në kuadër të Ligës së Konferencës. Për këtë tani do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Agan Amagjiku që ndodhet atje. Agan, përshëndetje, si është atmosfera pak para ndeshjes dhe cilat janë pritjet nga kjo përballje? Kanë mbetur afro një orë drejt fillimit të ndeshjes Ballkani Slavia Pragës në kuadër të gjirës së 5 të fazës së grupeve të Conference League. Ballkani padyshim duhet të arrijë fitore sonte në mënyrë që të mbajë gjallë shpresat për një kualifikim tutje në fazën e eliminimit direkt. Pas 4 gjirave skuadra nga Suareka i ka 4 pikë dhe i ka 3 pikë më pak se lideri që është Sivasspori dhe padyshim që sonte është një ndeshje tetë e madhe për skuadrën kosovare. Fluksi qytetarëve është i madh këtu sonte, pak më herë qëndrova afër stadiumit Fatil Vogri ku qytetarët vesën. E në anën tjetër dje, gjatë një konference për media, trajneri Lerdaja e ka cilësuar këtë ndeshje si tetë të vështirë. Ai e din forcën e Slavia së Pragës, derisa ka thënë që do mundojnë pa dyshim që të arrim fitore e sonte dhe të vazhdojnë këtë madhështi që e ka nisur që nga gjiroja e parë. Ndeshja parë mes tyre e luajtur në tokën qeke, kishte përfunduar 3-2 në favor të Slavisë së Pragës. Dresa sot pritet që të kemi në shkallët e stadiumit edhe tifoz qek. Dresa pak minuta më parë ka ndodhur një peleshje në një nga sheshet e kryeqytetit, por nuk dihet se për kë bëhet fjalë. Dresa tashmë janë hedhur edhe formacione zyrtare të dyja skuadrave. Ballkani do luajë me sistemin 4-3-3, në por do të jetë Stivi Prashëri në qendër të mbrojtjes, do të jetë Armen Thaçi në krahun e djathtë në të majtin, po tokë derisa dyshja mbrojtjes do të jetë Jashanica dhe Emrllau. Emrllau, i cili luan në mesfush, është zhvendosur në pozitën e qendrës së mbrojtjes, ndërsa në mesfush do të jetë Kuq, i cili rikthehet pas një lëndimi që kishte, po ashtu Zybave Delova, ndërsa sulmit përbëhet nga treshja frekshme që janë Ramani, Ermal Krasniqi, Silve në krahun e djathtë, Meriton Koronica. Kaq nga kjo lidhje direkte dhe nga këto informacione, nuk po mbetet asgjë tjetër vetë se të themi Forca Ballkani dhe sonte të na zdrit fytyrën, siç na ka zdritur në ndeshjet e kaluara. Studio. Po, aga shpresojmë që ekipi Ballkani të shënoj fitore sonte. Të falenderoj ty për këto informacione. Të nderuar shikues, ishim drejt për drejt me Agan Amagjiku nga stadiumi Fatil Vokri. Këtu edhe erdhëm në fund të këtij edicioni. Për këto dhe shumë informacione të tjera, vazhdoni të klikoni në gazetaexpress.com. Pas pak, pas një pushim të shkurtër të marketingut, do të jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçukin. Unë falenderoj për vëmendjen. Deri nesër, mbrëmje, mirupafshim.